Përshëndetje, përshëndetje miqdashur, mirë se keni ardhur këtu në Post Alternative për dëgjuar si gjithmonë muzikë të shkëlqyer, grupe jashtëzakonisht interesante. Normalisht kemi bërë dhe kemi përzgjedhur pra lidhje shumë të veçanta në lidhje me muzikën, njëri me tjetrin, grupet normalisht janë të ndërlidhura. Atëherë do të kalojmë tek kantautori i parë, bëhet fjalë për Parov, i cili është një kantautor i lindur 1974. Parov Stellar është emri i tij, emër mbiemri plot. Ai është lindur 1974 në Linz në Austri, një karrierë solistike në muzikë dhe njihet pra si një nga tarët e electro swing, e cila është një rrymë revolucionare, e cila do të bashkojë dy rryma klasike me modernin. Pra kemi bashkimin e swingut klasik, kemi bashkimin e jazzit klasik me hip hop, trip hop, dance, electro edhe shumë e shumë në rryma tjera, normalisht të ndikuara këto nga teknologjia e viteve të fundit. Atëherë, ndjekim Parov edhe rikthehemi këtu në studio. Atëherë miqdashur, pra sapo kemi dëgjuar kantautorin e parë, do të kalojmë tek një person tjetër i jashtëzakonisht interesant, bëhet fjalë për All Nation. Aaron është lideri dhe vokalisti i grupit, i cili në fillimet e karrierës sinë normalisht nuk është se kishte një grup, ai filloi të eksperimentonte me shumë grupe cover, duke qëndruar me shumë muzikant për të u inspiruar, për të patur, po themi një background, për të krijuar një background vetin, dhe derisa një moment caktuar vendosi që të krijonte një grup quajtur All Nation, i cili ishte edhe një nickname, pra një nofk i themin në shqip, i tij personal, një nofk e tij personal në gjimnaz, pra gjithkohës ishte në gjimnaz, ai do të kishte këtë nofk. Gjithsesi, ai gjithmonë deklaron që këngët e mia janë të prodhuara vetëm nga unë, kanë trademarkun e Aaronit dhe një gjë interesante është që ai gjithmonë, pra sapo e prodhon një gjë të re, një krijim të ri, ai e lën në konsulencën e prindërve, miqve, familjarëve, motrave, vëllezërve dhe pastaj ai vendos që ta nxjerrë atë në tregun muzikor. Ky pra është Aaron dhe All Nation. I ndjekim. Atëherë miq të dashur, jemi përsëri këtu në studio. Normalisht tani do të kalojmë tek një kantautor dhe një këngëtar dhe një aktore franceze. Bëhet fjalë për Charlotte Gainsbourg, një vajzë e cila normalisht nuk është se doli kështu nga hiçi, por ajo ka një traditë familjare të shkëlqyer lidhje me muzikën, pasi prindërit e saj janë të dy artiste. Ajo më është një aktore dhe jati është një muzikant. Dhe pikërisht karrierën e saj muzikore kështu e nisi pra në moshën 12 vjeçare, në cilën ajo arriti që të bënte një lloj bashkëpunimi me teatrin, një single i cili do të quhej Lemon Interest, një këngë e cila u prit me shumë kritika sepse fuste disa tema disi provokative, po themi, sepse ishte mosha, lidhja me babajn, emrit, gjëra që e bënin provokative çështje. Gjithsesi, ajo e arriti suksesin e saj muzikor normalisht kur bëri albumin e saj të parë si një rritur, por gjithsesi në mbështetjen dhe në falënderim pafund për teatrin, i cili ishte një idhtar pra në mënyrën se si ajo krijonte muzikë. Atëherë ndjekim vajzën e talentuar, aktoren franceze edhe këngëtaren normalisht Charlotte Gainsbourg këtu në Post Alternative. Atëherë, miq të dashur, tani do të kalojmë tek grupi i radhës, bëhet fjalë për Naked and Famous, një grup i cili është krijuar pra në vitin 2008 dhe historia është interesante në lidhje pse ata vendosin që të kishin këtë emër. Normalisht është shumë e çuditshme që thuash Naked and Famous. Pse? Atëherë do thotë pra në shqip do thotë ti jesh edhe i zhveshur edhe i famshëm. Gjithsesi, ata ishin shumë të inspiruar sepse normalisht grupet kanë një inspirim nga një grup tjetër, nga një rrymë, nga një artist etj etj, shumë të inspiruar nga Tricky dhe Tricky kishte në grupin në krijimtarinë e grupit pra kishte një single i cili do të quhej Naked and Famous. Ata pa diskutim që morën këtë emër vetëm për të thënë diçka, për të treguar diçka. Domethënë krijuan një lloj psikologjie sipas interpretimeve që i kanë bërë kësaj këngë që në momentin që kënga u prodhua, u lançuan tregu muzikor, ajo kishte disa ndikime me njerëz që thonin ne duam të jemi komplet të zhveshur, pra të zhdukim komplekset etj etj, por prap nga ana tjetër ne duam të jemi të famshëm. Gjë që binte ndesh njëra me tjetrën sepse ti je jo kompleksiv nga njëra anë, nuk mund të të bëj të jesh i famshëm sepse të qenit i famshëm ka nevojë për një lloj po themi një lloj të qëndruar i statik në disa lloj gjërash apo të kesh disa lloj qëndrimesh. Gjithsesi, ndjekim Naked and Famous këtu në Post Alternative edhe rikthehemi në studio. Atëherë miqdashur, do të kalojmë tani më njëherë tek grupi i radhës, bëhet fjalë për Vampire Weekend, një grup i cili ka qenë prezant pa diskutim këtu në Post Alternative. Kemi thënë herë tjera që emri i tyre është marrë sepse janë inspiruar pa diskutim shumë nga historitë me vampira dhe ata menduan se do të intrigonte goxha publikun nëse do të ishte nëse do të kishte pranë tyre një grup i cili do të fliste për një fundjavë, pra si do ta kalonin fundjavën disa vampirë. Dhe ky është pra nisma se si vajtën deri te Vampire Weekend. Grupi është krijuar në 2008 në New York edhe kanë një album të jashtëzakonshëm i cili po në vitin 2008 doli në tregun muzikor, i cili i ngriti në majet e suksesit. Ato aktualisht janë prezent në dhe kanë një kontratë pra me XL Studios, një studio e pavarur, siç janë pra shumica e grupeve që vijnë këtu në Post Alternative. Atëherë ndjekim Vampire Weekend këtu në Post Alternative.
Atëherë miqdashu, tani kemi kaluar në një rubrikë e cila ka të bëjë me gjërat përbashkëta, pra dhe gjëja e përbashkët e cila do t'i bashkojë tre grupet që vijnë këtu në Post Alternativ është fakti që janë të tre grupet prodhues të Inditronica. Se çfarë është Inditronica? Normalisht ne do ta zbulojmë avash-avash. Normalisht është një nga përzierjet e reja, duke qenë se koha po ka një revolucion jashtëzakonisht të madh lidhje me përzierjen e rrymave të ndryshme muzikore dhe Inditronica, e thotë edhe emri, është diçka indie me diçka tronika, me diçka elektronika etj. Etj. Gjithsesi do ta shpjegojmë në vazhdim të kësaj treshe se çfarë është dhe cilat janë të përbashkët, se çfarë i bëjnë këta grupe që qëndrojnë bashkë. Grupi i cili do të vijë parë si përfaqësues si kësaj rrymë janë The XX, një grup i cili u krijua në vitin 2005, por në vitin 2009 arriti majat e suksesit, pra nuk i patë që fillim, ju desh një 4 vjetësh punë intensive për të arritur majat. Ata arritën që të kishin në singullat e tyre para të ishin majat e klasifikimeve që të përmendeshin jashtëzakonisht shumë nga gazeta ndryshme, nga revista ndryshme etj. Etj. Këta janë pra The XX, përfaqësuesit e parë të Inditronica këtu në Post Alternativ. Ndjekim. Atëherë miqdashur, tani do të kalojmë tek grupi i dytë i cili do të jetë përfaqësuesi Inditronica, bëhet fjalë për Friendly Fires, një grup i cili është takuar, pra antarët e grupit janë takuar që në moshën 13 vjeçare, në atë moment filluan të krijonin muzikë dhe të kishin dëshirë të përbashkëta për të prodhuar muzikë. Në këtë mënyrë ata krijuan një grup i cili do të ishte hardcore punk, duke bërë covera të grupeve të famshme të punkut dhe të post-punkut të atyre viteve, bëhet fjalë për Green Day, një prej grupeve të preferuara që ata kishin dëshirë vazhdimisht që ta luanin dhe ta rikrijonin dhe ta riprodhonin muzikën e tyre. Por me impaktin e madh të muzikës dance në post vitet 90, ata than ne duhet të krijojmë patjetër një grup i cili të ketë komplet një rrymë tjetër, një frymë tjetër dhe normalisht këtu njohun pra se çfarë ishte ajo mishela e bukur e Inditronic. Atëherë ndjekim Friendly Fires dhe kthehemi këtu në studio. Atëherë pra do të kalojmë te grupi i fundit i cili është përfaqësues i Inditronic, janë Citizens. Tani erdhi momenti që ne të flasim patjetër pra se çfarë është ky Inditronic. Është një lëvizje muzikore e cila nisi në vitet 80 dhe më pas pasoi në vitet 90, dy nga grupet idhëtare pra që e nisën këtë revolucion dhe bitisën kur i thon, ishin New Order dhe normalisht në vitet 80 New Order dhe në vitet 90 kemi Prodigy, pra revolucion muzikor i cili erdhi deri në muzikë erdhi apo deri në Shqipëri, sepse kemi një përzierje shumë çuditshme rrymash muzikore plus instrumenta pa fund të cilët u shpikën në vitin 2000, synthesizers të ri, mënyra të reja për të miksuar muzikën, cilat u përdorën të gjitha për të krijuar këtë gjën e bukur cila do të quhet Inditronic. Një përzierje midis muzikës indie rock edhe me shumë rrymë pra nga rocku normalisht marra, dhe të përzierja kështu edhe me rrymë të ndryshme elektronike, siç ishte dancey, muzika elektronike, siç ishin psy etj etj. Pra u bë një përzierje e jashtëzakonshme e cila krijoi këtë rrymë, këtë frymë muzikore. Pa diskutim që ju njihni gjithë miqdashur Prodigy, skallëmimin e gjithë trupit e të gjithave kur dëgjohet muzikë e tillë. Atëherë ndjekim dhe The Citizens e rikthehemi në studio. Atëherë miqdashur, do të kalojmë tani më një herë tek një grup për ju, për këtë isin tuaj, bëhet fjalë për Florence and the Machine. Është një duo vajzash të cilat u takuan që në fëmirinë e tyre filluan të kryejnë muzikë, por kishin një problem të madh me emrin, nuk dinin se çfarë emri t'i vendosnin grupit. Ata filluan që të bëjnë disa përzierje midis emrave dhe mbiemrave të njerëz me tjetrën, me çunën e xhajës, me gjyshen etj etj, por nuk është se po kishte një lloj suksesi emri i tyre, ishte super të gjatë, super të komplikuar, askush si mbante mend. Ndërkohë që kur i shikhtin njerëzit nëpër rrugë apo kur luanin bashk apo kudo që i shikhtin nëpër vende publike, i quanin Florence and the Machine, Florence and the Machine, sepse kishte të bënte me mbiemrat përkatëse pra të secilës prej vajzave. Kështu që vendosëm pse mos quhet veten ton Florence and the Machine, siç na duan njerëzit, siç na thrasin njerëzit. Ta pra ishin Florence and the Machine, i ndjekim Post Alternativ. Miqdashur, ja pra ku ka ardhur edhe fundi për emisionin e sotshëm. Normalisht do t'jeni në kënaqësinë edhe në shoqërinë të gjithë emisioneve të tjera këtu në MET. Unë do t'ju lë këtu me Passion Pit, një grup i shkëlqyer, është ajo vatra e pasionit. Gjithsesi, miqdashur, nuk dua ta harroj që t'ju them që t'jeni prezant në rrjetet tona sociale, në Facebook, në Twitter, në Instagram, ku të doni. Miqdashur, nga unë Genti, miru pafshim dhe rishihemi herën tjetër.